Nuk mori ka vjedh kohë Kosovës. Kushtre, regull, kjo është si tjetër. A bon me rezume. Nuk mori se ka zbatu kushtetutën e Kosovës. Konkluzën e gjykatës kushtetuse saj për këtë këtë asociacioni. Pasi që i ka donën ato vretjet, rekomandimet dhe vendimin. Tëtë, kësisoji, themelimi i asociacionit bashkësis është bërë pjesë e sistemit të brendshëm juridik. Do thonën me vetë faktin që në vitin 2013 është miratuar, është përkthyer në ligj, të ka bo pjesë e sistemit brendshëm juridik. Nëse don me gjbë, e ki rrugën që shëgjban. Po, e ledzoj... Do të ishe mirë që tu, ku është problemi, ku është kjede, ku ke temën që ki, cilat jenë pasojat nëse Kosova nuk e formon, dhe cilat jenë pasojat nëse Serbia do të pështilët në këtë Muhammetin që po thuati. E që po t'i thamun e cilat jenë. Edhe këto janë kuadrë problemi. Serbia do t'a nënshkruen marveshjen që po kanë qefta me i thonë do de jure de facto, po de jure nuk është, po kjo dialog do të përfundoj me një nënshkrim. Sko halpa e morë këte. Nëse Serbia bon problemet të tila, qëfar ka bo me barikada, me kësë qështje qëfar i pom të ashkove të fundit, ajo i ka pasojat pej Bashkimit Evropian dhe pej Amerike. Ato do t'jenë. Heqja liberalizimit vizave për Serbin. Izolimit total në gjdo aspekt që ka të bëjnë, domohë nëse bon problemet natyreve të këtila. Kusë ka thënë këtë? Ja shumë të tjera, po jo thëmë mune para se me të ndodhë të qështje. Se kene informacione që e heqin liberalizimin e vizat Serbis? Po po, i heqin në mëhon Serbia, i vendosin vizat nëse bon probleme të natyrave të që si boni tash. Kur të nënshkruen edhe merë obligimin në marveshje, vëqicin jenë në në kurti në në tjetër, edhe bon probleme të natyrave që farë ka bo, atër Serbia do të balafashohet me këto probleme për cilat po ju thëmë. Izolim total i kapitalit të shteteve të huaja, hiqja, do më honë, nuk do të ketë viza, do t'ja u vendosin vërtet vizat, kurse nëse ne nuk e formojmë, si Kosovë, do të kemë pasoja. E pasoja do t'jenë. Që këj muhabete që i përshkom për viza, që mirë ka njëse... Jo, s'ka njësë mirë, se këj ka njësë shumë herët e së bërës njerë. Tash po thomë që ka i deni pikë, se së dhe patëm i lajmë. Kështu, mund të na shtyjet për mas. Pas taj mund mështë ketë investime kurfore të botës, nëse na nuk e formojnë. Fatmir, gjdo existencë e politikës për zbatimin e ligjeve në fuqi, është që nim direkt i rrë